că ești rămătut e tânde gjohet zëri i shqiptarëve të legimës në parlamentin e Serbisë, dhe të jemi prezent e rămătut e me kërkesat para qeverisë Serbisë, të cilat edhe i kemi pas qysh nga kërvimi i temelimit partizmën në bitinimi në 1990. Kështu që me gjithë aktualitetin që kemi pasur për të liste 5-6 vite, prapë të kemi prezent në parlamentin e Serbis, presim që të avancohet që shqia e jonë dhe në tutje. Parës të gjithash, dua të informaj opinionin se para 2 viteve kam qenë kandidati më shumë për deputet me liberalet, partë liberale demokratike. Pe në të tori kam dhe ndërheqe dhe si që shri si vite kam bështetur listën e Mohamed Kërkullish, kur jam edhe në listën e tyre si kandidati më shumë për deputet në parlamentin e Republikës së Serbisë. Ndështone, kom dalë jashtë a rrët partive shqiptare në lukin të Preshevës, por më ndaj që ka qenë kontributi më i madhë jashtë a funksionim të partive shqiptare se me të. Ne me zotrije mamë e rëzëpulli që kemi arritur të hapë në Universitetin Internacional të Novi Pazari Dega në Preshevë, po ashtu ka hapër edhe me dresin në Preshevë, ku sot punojnë diku 45 asistente profesorët shqiptarë, po t'iku 65 në përgjësi që t'i numërojnë në bashkënjakën dhe sërbët. Numërojnë 140 studentë të në tëtë që studiojnë në Ljubit të Preshevës, në prakë është kupisë atyre, që që ka patë arësyshme, ata se pari i dhëruat të qka Preshevës, atërë në në shpeja dëshirë e për të mështetër atë. Partia për Veprim Demokratik asë njëherë nuk i ka bojkotuar zgjedhjet parlamentare, edhe tash nuk ka qenë momenti. Nuk kemi pas asnjë arsye pse të mos marrim pjesë në këto zgjedhje parlamentare, kur e kemi traditë, kemi pas dy deputet mandatin e, do të thonë, në këto zgjedhje të fundit, kemi pas qysh prej 2007-s të arsye, nuk kemi pas që pse të mos marrim pjesë, dhe nuk duhet të bojkotohet, por pjesëmarrja duhet të jetë aktive. Qëndrimi jonë është që parimisht duhet të marrim pjesë në zgjedhjet parlamentare, për arsye se alternativa për ndryshim mendon se vetëm nëpërmjet qasjes duale në zgjedhjet, nëpërmjet zgjedhjeve lokale dhe nëpërmjet zgjedhjeve parlamentare, mujtemi të ndërtojmë një mekanizëm i cili funksionon për qytetarët e Preshevës. PVD-ja është subjekt politik i shtrirë në 3 komune, do të thënë është parti rajonale, dhe ndikimi besoj që do tjetë edhe një vetë me vetë forcën tonë, ashtu ashtu do të kemi një mandat apo një deputet, por ne si subjekt politik kemi ftuar që t'jemi, kemi ftuar për unitet politik, kemi ftuar të gjitha të subjekte tjera politike, përgjigjes nuk ju kanë përgjitur subjektet tjera, për momentin jemi ne vetëm, UDSH-ja në Bujanoc, por prapë mendojmë se me vetë prezencën tonë që jemi të shtrirë në 3 komuna, një deputet është i garantuar. Dërsa kjo përçarja votës shqiptare, me mos përkrahin e subjekteve tjera politike, është pasoj e mos marrë së 2 apo 3 mandate, apo 3 deputet. Duke e parë politike 25 vjeqare në lëgjin të Preshevës, do të thotë ajo nuk ka pasur fare për përpjesim vetëm se ka shkuar vitet më keqë. Unë mendoj që jo vetëm të jemi si shqiptarë në parlament, por të jemi edhe pjesë të qeverisë për arsye se qeveria e Beogradit, mund të them, është edhe kjo qeveri të qëtë prapë, por me qëta duhet të kyqemi në te për të penguar se në Luginë të Preshevës në bizotron krimi administrativ dhe financiar. Në Luginë të Preshevës nuk ekziston, nuk funksionon ligji i Republikës Serbisë, po ashtu edhe kushtetuta Republikës Serbisë, por funksionon ligji partive klanore politike. Kështu që shofë që ajo është një par metode psikologike që mundohen të na asimilojnë si popull. Me qenë se Serbia është në prag të hyrjes në Unionin Evropian, edhe me qenë se duhet të plëcoj disa kapituj sa i përket drejtëve të njerëjve, drejtëve pakicave, presim që të gjitha pakicat, pa dhe ne të avancomi në të gjitha planet e përsaqërisht në drejtët e pakicave, në integrimin e shqiptarëve në organet qytetore, si dhe në avancimin e statusit të luginës së Preshevës, ku parashihet edhe zhvillimi ekonomik, cili është shumë i nevojshëm për këto tema. Kina pasën përfaqësues tonë edhe në Beograd,
të cilët kanë qenë aty më shumë si kukull, po më e keqja ka qenë që është problemi që nuk kanë qenë të sinkronizuar me pushtetin lokal, pasi që aty kanë pas konflikte interne. Dhe që ka ndodhë është që nuk kena pasë një mekanizm funkcional të cilën alternative për ndryshim e sinon, i cili është i sinkronizuar edhe me qendrën në Beograd, me mundësien me të qasrët si deputet në ministrije të ndryshme, për të përfituar dhe për të negociuar një projekt konkret për qytetarë tonë, me pushtetin lokal, i cili është pjesë, mekanizm pjesë, për me implementuar një projekt ashtu si që duar në mënyrë kvalitative. Deputeti jonë do tjetë aktiv si që kanë qenë edhe deputet të tjerë aktiv, do tjenë zë aktiv edhe pse kanë qenë pjesë e opozitës, ata kam dhënë maksimumi, kam bërë pytje, mashtru pytje të shumë të rrëth gjithë se probleme të ndryshme të shqiparë të luginës e presjevës duke si me problemin në nostrifikimi të diplomave, të tekstive shpallore, për kanë shtru pytje të ndryshme rrëth gjukatës, prokurorise, shumë e shumë tema të rëndësishme në dobi të shqiptarëve të luginës e presjevës. Bendoj që duhet marë pjesë në qeveri për të pasur ndikim për të ndalë këto edukuri negative, të kemi një gjukatë efikase, të kemi një administratë efikase, të kemi të më thonë, mos të kemi korrupsion, të shkesh përdorim të bugjeteve komunale që jemi të dëshmitarë që kjo kashpërdoret në mënyrë brutale, të vijen vendimet gjyqësore në bazë të ligjit të kushtetutës dhe jo në bazë të partive politike. Alternativa për ndryshim synon definitivisht që të qaset edhe në zgjedhjet parlamentare, ndoshta jo si vjet, ende nuk kena në vendim, po si pas gjitha gjasëve si vjet më jo, por në të ardhmen, definitivisht që kam u qasën, e cila tani kam e qenë të sinkronizuar me pushtetin lokal, e cila kam e qenë në shërbim tani edhe të popullit, e cila kam e pasën një qasje ma direkte, për shembul, deputeti jonë, janëshëm, kam e pasën një zyrë në qytet, kam e pasën komunikim me qytetarët, kam e pasën një mundësi që ti transmitoje qendrës se qka jonë brengët e tona, qka jonë kërkeset e tona, kam e pasën pushtetin lokal si mbështetës konkret institucional për brengët dhe kërkeset tona, dhe kështu që mendojme që një të amë të shkurt tani kene me ndërtuar një sistemi funkcional. Jemi shumë optimist, shumë optimist për një deputet, presim që një deputet një ditë nëse shkojnë punë të mirë. Bojkoti nuk është një mekanizm të cilën na si alternativë për ndryshim e kena zgjedhur. Bojkoti është mekanizmi i atyme të cilët janë pafuqishëm, të cilët nuk kanë argumenta, të cilët nuk kanë strategji, edhe të cilët nuk dinë ta artikulojnë vetë vetën e vetë më mirë sesa nëpërmjet bojkotit. Bojkoti neve nuk na përket. Në qoftë se unë e thëmë se në nuk i bojkotojme, atëherë unë e lotë të lirë të gjithë. Ajo është normal. Shka duhet të thëmë është që duhet këtë kujdes me votën, sidomos edhe në zgjedhjet parlamentare, që të mos instrumentalizohet nga një parti, duke thënë se na jena i vetëmi opcion edhe për zgjedhjet parlamentare, që të tarë duhet të dinë që jonë të lirë, po të lirë jonë për të vendosur edhe mos me marë pjesë. Thank you.